Po, sikur se e dim, trupi njeriut është 70 deri në 80% ujë, pra 70 deri në 80% e gjithë masës trupit është ujë. Pjesa tjetër që mbetet pastaj janë minerale, aminoacide, gjithçka tjetër që mbetet. Unë ka 10 vite që studioj ujin, e studioj me pasion, e kam studiuar në aspektin metafizik përpara, pra pjesën e strukturimit edhe të, po themi, të programimit të ujit me energji të mirë, po pastaj kam hyrë edhe te studimi i strukturës edhe i përbërjes kimike, fizike, e përgjithsisht edhe gjëra tjera. Edhe aty kam pa atë këto studime që uji i gjallë është ai uji shërues, uji që përthithet shumë shpejt prej trupit, prej qelizave, i hidraton qelizat, sepse mirëfilli i ujit trupit tonë është H3O2, do të thënë është 3 hidrogen, 2 oksigjen. Ky është uji i gjallë. Përndryshe uji i zakonshëm është H2O. Do të thënë është hidrogen plus oksigjen. 2 hidrogen, 1 oksigjen. Atëherë çfarë ndodh? Ku mund ta marrim ujin e gjallë? Ujin e gjallë për shkak mund ta marrim te uji i burimit. Se ne jena më sfort Gjakovi se dy, unë andaj ka Kosovë me origjinë, ti këti ka në Shqipërisë, po Dardania është aty ku jeti. Po. Ku i ke prind, ku i ke partë tu, edhe aty është uji jashtëzakonisht i mirë. Një kohë kur isha në studime të larta, në shkollë të lartë, unë kam lind në fushë, kam lind në fushat midis Lerës dhe Shkodrës. Edhe vija re që njerëzit, studentët që kishin më shumë sukses në provime ishin studentët Tropojës. Edhe baja shaka kisha 2 shokë të mirë aty Tropojan. Baja shaka me ata i thosha, si ka mundësi ju nuk përgatiteni fare gjatë gjithë kohës, gjatë semestrit. Edhe ju keni për detyrë ose keni mundësi veç me lexuar një herë librin, edhe për atë një herë ju merrni 7, 8, 9, 10. Kurse ne fusharak, ne lodhemi, lexojmë, lodhemi gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë semestrit, pastaj lodhemi edhe në provime. 16 orë lexim aty në kohën e sezonit para provimeve. Sikur shtrëngoheshin atëherë studentët me ujë të ftohtë, me peshqir me ujë të ftohtë, me fut kam me ujë të ftohtë atje në legend me ujë të ftohtë. Vetëm aty kam pa, domethënë ai kam praktikuar se sikur bënin të tjerë të bashkëllojnë se hajtë po mësojmë. Edhe kur vjen puna, ato që ishin prej Tropojës, po përgjithsisht tana malësit, po Tropoja ka ujin e mirë shumë veç. Klima, ajri ka të bëjë shumë. Është uji i Valbonës. Po uji mirë pse? Po, uji mirë pse uji mirë?